Policia në Tiranë ka zbardhur dy grabitje, në fakt dyshohet se pas tyre qëndron i njëjti person. Kolegu Besar Bajraktaraj na përcjell tani më tepër rëndësi në lidhje me grabitjen e dyqaneve në rrugën Myslym Shyri. Besar, të përshëndes, cilat janë rëndësitë? Leftion, përshëndetje. Policia kryeqytetit e njoftoi gjatë ditës së sotme se ka bërë të mundur zbardhjen e dy grabitjeve që kanë ndodhur në fakt në vende të ndryshme në kryeqytet dhe në kohë të ndryshme. Bëhet fjalë për vjedhjen e një dyqani celulare që ka ndodhur në afërsi të rrugës së Myslym Shyri dhe 21 dhjetor, pra kryqëzimi i rrugës në pjesën e Unazës, po ashtu edhe një argjendari në rrugën e Dibrës. Për sa i përket vjedhjes së parë, është regjistruar në datën e 9 shkurt, ku 43 vjeçari Afrim Dulaj, i njohur dhe me mbiemrin Farruku, hyri në dyqanin e celularëve i maskuar me një xhupë të kuq me maskë në fytyrë, nën kërcënimin e një arme lodër. Ai kërcënoi punonjësin e dyqanit të celularëve dhe nën kërcënimin e armës i mori atij rreth 15 celularë të markave të shtrejta. Sipas hetimeve në atë kohë, në fakt policia deklaroi që shuma, pra dëmi që ishte shkaktuar biznesit, ishte në shumën rreth 15 deri në 20.000 euro, duke marrë parasysh edhe vlerën dhe çmimin e lartë të celularëve që ai kishte marrë në kërcënimin e armës. Menjëherë pas kësaj ngjarje, ai u largua nëpërmjet rrugicave, pavarësisht se policia u vënë në ndjekje të tij, nuk pati mundësinë që të gjurmojë dhe të bëjë të mundur arrestimin e tij. Mirpo hetimet vijuan dhe në fakt grabitja rrallës ishte pak ditë më parë, konkretisht me datë 14 mars në rrugën e Dibrës, në një argjendari ku autori në fakt kishte ndjekur një skenar të ngjashëm dhe të ndenjë për filma, duke hyrë nga pjesa e tarracës së argjendarisë nëpërmjet një sharre. Ai kishte krijuar një hapësirë dhe nga pjesa e lartë ai kishte mundur që nëpërmjet një teli të tërhiqte pjesët e bijuterisë dhe sendeve me vlerë dhe më pas të largohej. Ai është pikasur në kamerat e sigurisë, në fakt më pas është bërë i mundur dhe identifikimi i tij. Sipas të dhënave gjithashtu të policisë, pra tashmë të komisariatit nr. 4, bëhet ditur që shuma që ai ka mundur të marrë, pra sendet me vlerë që ai mori arrinin në vlerën e rreth 10 milion lekëve të vjetra. Pra ka patur disa sende me vlerë që ai mundi të marrë. Ka qenë në fakt një bashkëpunim mes komisariatit nr. 2 dhe komisariatit nr. 4, të cilët kanë shkëmbyer informacionet dhe provat që kanë mundur të mbledhin në vende e ngjarjeve përkatëse, dhe ka rezultuar që është i njëjti autor, pra 43 vjeçari Afrim Dulaj, i njohur dhe me mbiemrin Farruku. E qartë. Besar, të falenderoj për gjitha këto ulësi në lidhje me këtë zhvillim nga ana e policisë, identifikimin dhe më pas ndalimin e këtij grabitësi përsëritës.